Agjencia e Mjedisit në Britaninë e Madhe ka deklaruar se përmbytjet mbeten në vend në disa pjesë të vendit dhe se shumë zona mund të jenë në rrezik javën e ardhshme. Era dhe shiu do të përhapen nga perëndimi. Pritet që ditën e hënë të ketë qira shumë të stuhishëm dhe shtëngata në zonat bregdetare jugore dhe perëndimore. Sekretari Amerikan I Shtetit ka thënë se Shtetet e Bashkuara do të ndihmojnë Irakun për të luftuar militantët e Al-Qaedas, por se nuk ka në plan të dërgojë përsëri trupa ushtarake në vend. John Kerry u shpreh se ka besim se qeveria e Irakut mund të imponojë militantët, ndërsa militantët ekstremistë pushtuan qytetin e Fallujës dhe kërcënojnë pjesë të tjera të Irakut. Ne do të qëndrojmë përkrah qeverisë së Irakut dhe së bashku me aleatët e tjerë do të zmbrapsim çdo tentativë për të destabilizuar këtë vend. Një avion I vogël ka bërë një ulje emergjente në një autostradë ndërshtetërore të SBA-s në qytetin e New Yorkut Bronx. Avioni me një motor u ul në autostradë në pasdite në djeshme. Mediat lokale raportuan se nuk pati asnjë të lënduar nga kjo ulje emergjente.